80. Demokratat, të cilët e paditën në SPAK së bashku me 72 deputetë majorancës, ministri i drejtësisë Ulsi Manja i ftoi që të presin opinionin e Venecias, lidhur me mandatin e socialiste Solta Xhaçka. Grupi parlamentar i Partisë Socialiste në parlament ka vendosur që këtë çështje ta çojnë komisionin e Venecias për të marrë një opinion miqësor. Nuk është çështje e mbyllur për kuvendin e Shqipërisë. E kemi dërguar atje, siç kemi vepruar historikisht për gjatë gjithë tranzicionit ton, sa herë kemi pasur përplasje të tilla institucionale. Manja nuk la pa komentuar edhe për shkallëzimin e aksionit opozitar në kuvend, teksa e cilësoi rrugë pa krye dhunën e demokratëve në seancë plenare. Unë nuk mendoj se hallet dhe sfidat e Shqipërisë dhe shqiptarëve zgjidhen me mosbindje civile ndaj drejtësisë dhe nuk di forma të mosbindjes civile që shkojnë në dhunë jo verbale, por në dhunë fizike dhe edhe me shkatrim dhe djegje. Kjo është rrugë pa kthim, është rrugë pa krye për ato që kanë marrë përsipër të bëjnë, por që kjo nuk i shërben as Shqipërisë dhe as shqiptarëve. Deklaratat ministri i drejtësisë i bëri pas mbledhjes së qeverisë ku miratua udhërrëfyesi për funksionimin e institucioneve demokratike.